Am ora cea de mail? Poem ora. Haide puta poeme. Haide. So? 2 miliarde kusur. Oh. Një qaj të zi me shumë limona dhe shumë shëqere dhe... Veç një qaj të zi. Qa me pibra? O pibra qa dush. Qa dush. Jenisim? Korupcioni? Korupcioni 3 miliarde. Baliko. Që është 3 miliarde? Baliko, bre, korupcioni. Jo. 30. Okej. Krimin organizuar? Sa? 26 milion, bre? Ba, ta balka, ta ma. E për kësi farë ullëthime zërtoare që se turistike, qaj kanë këta? Këto përshjene dhe këto vizat, e pedente, këta ilake, kushere... Do të mërë nëshë, do të mërë nëshë. Të thamë, sa shefi janë dy qyshat dy nuk tanë. 180 milion? Jo. 180 milion, 18 milion, bolli kanë. Qysh 180 milion veç për këse? Ani, qysh du shtenë? Për Banesa? Për Banesa... Në Bruxelles, kur po shkojnë që po kanë kësi takime sene, pjo bjen me najt atje, po kanë qef me pas ka një Banesa atje, qa po të? 9 milion? 9 milion, bali! E, a di qka? Për këshillim të këshilltarve, do mi me... Definitivisht, po. Shumë katastrofe në të këshillua. 34.000. 34.000. Milion. Jo, jo. Milion. Mirë, do më thonë. Po, një dhe mirë. Qka që? Këto tjera t'i kësyri më ndëj. Asë është punë e jote. A një jam, jam, a jam a hitëse heqë. Rosh, more! Ku, qa u bo? Rosh i plastikës që duhet me qita ty! Ku? Te pasyret! Po? Qa të mundoj një 17 milion që të qysh? Po, adhe qka? Adhe qka po, adhe shefi jam më tha, gjithë qysh edhe qita do me me bo, të pakten, milionja, 4 milion për fryrit komave, veturave zërtore. A, po, koma, pundashka. Kravatat! Kravatat, 460 milion duhet vish për kravata. Para me nda. Pjus, duhet me nda edhe për ata që ja u lidhen edhe ja u zgjidhen. So pindojmë, për këta që lidhen edhe zgjidhen. Ka 1 milion, a? 1 milion e gjus. 1 milion, po. 1 milion e gjus. 1 milion e gjus, a? Po, më në këllësht. Edhe diçka, ma si 460 milion për kravata, shumë e madhe, po mje keq, veç unë duna me bo, shefi më ka thonë. Jo, veç edhe shefi jam më ka thonë. 760.000, 2 milion për bëj. Për me shtru rrugën, për bëjë. Jo, për këto mirë e ki, se... Shtrajt kushton asfalti për bëjë, edhe? Asfalti është të shtrajt, po. Velion që ashtu. Mirë, do me thonë ukry. Ukry me që ka e që po. Tëra më 10 milion euro, për në rëmojtë atë që shkalitë a darë ka dreka që së shanë, e? Nësë jam pak brej. Jo, të manë. 7 milion për Paloma Vigeta Bibera që të sena. Mos harojmë edhe për këse, për telefon, për që si cingrima. Veç për cingrima du të mindonja 11 milion. Po, valla. Për Viber? Qa për Viber? Qështë për Viber fakturat vjanë të fund? Mire, ki, edhe për Viber, se këtu në pjuvin fakturat për fund. Normal. Një 15 milion. Shef jam mas pare 2 milion vishat i najdhen faktura Viberit. Po, vërtë të normal. Jo, kjo jam i nuk har gjanë fort në Viber. Ani dhe mirë pra, pindojme dhe për Viber, qaq? Qaq. Ne përshkojmë se u kry. O, uza. Hajde. Tepër që shumë për është alë. Fatima, dhe shie dhe borë për një herë. Mini madin, qka? Pindojmë 113 milion për parashikim motit edhe ditorë dhe javorë edhe mujorë, okej? E
Po për në shikim të horoskopet? Po, e nësat në 13 milion mune me mishti edhe që atë? Po që që veshën, e? Edhe ti së si ki veshka. Po te, për e me bo me na që lu mot i ftoft, e a po ndonë në isan edhe për Jorgana, për qeve për nësat. Jorgana? 74 milion, bol dalin. Në qendër, taksist në qendër, a bon? Ku? Në qendër. Qire, mërë, kë bali që më ka komentu në Facebook. Që e postovat që të fatën. Sa bukur e dalë. Hej, edhe që ka? Ljudna, ljudna ma bërë një qef. Që ka? 3 milion euro pëllojna veç për Facebook. Edhe në rritë në lajqet komentet, ha? Mire, ki, të është në beshtë, shumë është ideje mirë. Bashë Facebooku të në nevojitem, po 3 milion.